E ndërsa qyteti I Durrësit u mbulua nga mbetjet në muajin korik, për shkak se Landfilli I Tiranës nuk pranoi të marrë ato që vini nga kjo bashki, qeveria miratoi pagesën shtesë për institucionin vendor dhe kompensimin e inceneratorit për të zgjidhur problemin e mbetjeve. Por ende asnjë dritë jeshile nuk po shihet në horizont. Rrugët drejt destinacioneve turistike të qytetit bregdetar vazhdojnë të jenë të mbushura nga mbetjet. Pamjet e fokusuara së fundmi tregojnë rrugën drejt gjirit të Lalzit, një zonë mjaft e frekuentuar kjo, por zona dhe ajo që paraqitet në teren nuk kanë asnjë lidhje mes tyre, mbetje që lehtësisht duke se kanë ngelur të palarguara prej ditësh, pirqje në çdo cep të rrugës dhe në disa raste dhe shenja zjari që tregojnë se nuk kanë munguar dhe tentativat për djegjen e tyre. Gjatë ditëve ku temperaturat janë mjaft të larta dhe ka rrezikshmëri për zjarre edhe në pikun e sezonit turistik veror, mbetjet nuk largohen dhe rruga drejt xhirit të Lalzit ndodhet e pushtuar prej tyre.